Procesin dhe e drita ndajti dzjati rreth 10 vite, ndërsa shkalla e pare gjysori të dënoj me burgim të përjeqëm në vitin 2014. Sanca gjysori në apel filloj rrethorës 9 dite së premte, ndërsa vendimi për fundimtari 5 6 gjyshtarve është dënë orë të pazites, duke mbyllur kështu një nga proceset më të gjatë a gjyshësore dhe të shëqëruar me buj. Gjukimi shkurtuar i ka dhënë të drejton dritan dajtit të përfitojnë nga ullja e dënimit me një të treton që është ja shgjukuar nga gjyshtarë të cilët vinë nga apelet e retheve, dërsa vendimi u dha pas disa saansa shtyrje për mos formim të trupit gjukues. Për shkak të konsumimi të gjyshtarëve të tiranës, për qesin dhe i dritan dajtit, mbeti në dorën e pes gjyshtarëve të deleguar nga rethet. Kolegji penali kryesuar nga gjyshtari i mulkurti, i dha dritan dajtit, katër vendime me burgim të përjeqëm. Për vrasin e se cilit efektiv policie, kë vendim u këthyën nga gjukata e lartë për gjukim, për shkak të shkeljeve të konstatuara kryesisht për mungesën e një avokati mbrojtës